Pjestarët e policisë së Kosovës kanë konfiskuar bomba, armë dhe lekë antiplumb. Gjatë një mbastisje në një shtëpi në veri të Mitrovicës, bëjnë të ditur burimet e Kosova Presit. Si pas këture burimeve, pranari shtëpisë, cila gjendet pranë shkollës Zvet Zafa, në veri të Mitrovicës është Aleksandar Jakshic, i cili ka arritur tikë policisë. Mësohet se personi në fjalë është i njohur si dealer i narkotikeve, ndërsa policia është në kërkim të tij. Mësohet gjithashtu se gjatë bastisjes në këtë shtëpi janë sekuestruar një AK-47, 2 granata dore M-75, 2 radiolidhëse, 2 antiplumba, kapele, doreza, çanta ushtarake, karikatorë të zbrazët të këmbushur me fishek të pisëletës, harta, rib brezi, spray, thik, shal, kamuflajë e tjerë. Nda Jakshic i dik lindjes 1992 dhe shteta si vëjë i lindur më 1978, nuk janë asë në shtëpi, por tashmë janë shpallur si persona në përkim.